Pse po hesht? Kreshnik Spahiu i dërgon mesazhin e rëndësishëm Sali Berishës. Ish-kreu i Aleancës Kuqezi Kreshnik Spahiu i është drejtuar me një pyetje publike ish-kryeministrit Sali Berisha dhe demokratëve në përgjithësi. Spahiu e pyet Berishën se pse hesht për projektin e Macron për ndarjen e Kosovës dhe autonomin serbe në Mitrovicë. Ma atje i kujton dhe bursën që i ka dhënë Enver Hoxha për të studuar në Francë. Pse po hesht Sali Berisha për projektin francez të Macron të ndarjes e Kosovës dhe autonomi serbe në Mitrovicë? Apo patriotizmin e kishte vetëm kundër Amerikës? A kanë ndo një koment demokratët apo Francën e keni avokate kundër SBA dhe vazhdo kontrata që kur doktori studionte në Paris me bursë nga Enver Hoxha? Shkruan Spahiu.